Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu në një takim me ekipin e epidemiologëve të Tiranës ka theksuar se kemi një rritje të numrit të infektuarve me COVID. Ministria e Shëndetësisë ditën e sotme ka bërë me dije se kapaciteti i epidemiologëve për gjurmimin, hetim dhe testimin do të rritet me 10 grupe të reja në Tiranë. Kemi planifikuar që përgjatë periudhës që do të vijë të shtojmë dhe 10 ekipe të tjera në Tiranë për të mundësuar që të kemi një monitorim shumë të mirë të terrenit, të kemi një verifikim shumë të mirë të çdo rasti të dyshuar dhe gjurmim më të mirë të kontakteve dhe hetim pra të çdo vatre në mënyrë që të kufizojmë këtë infeksion i cili në planin e parë të parandalimit vendosja e maskave e cila tashmë është bërë detyrim kudo jashtë shtëpisë, distanca sociale, higjiena janë elementi parësor, por nga ana tjetër edhe strategjia e testimit, gjurmimit, izolimit mbeten thelbësore në luftën me këtë virus. Ajo u shpreh se ndër prioritetet kryesore janë shkollat, mësuesit dhe nxënësit për të kufizuar përhapjen e infeksionit. Testimet janë rritur me 3 herë krahasuar me muajin qershor, sigurisht kjo në fal gjithë punës që epidemiologët kanë bërë, kapaciteteve të shtuara të Institutit të Shëndetit Publik, por edhe punës në terren, sepse ashtu sikurse ne e kemi thënë, testimi pa gjurmimin edhe pa izolimin do të ishte vetëm një hallk, pra një strategji të tërë, por nuk do ishte një plotësim rigoroz i strategjisë se cila me të vërtetë kufizon. Ndër të tjera, Manastirliu garantoi mbështetjen për stafet mjekësore në vijën e parë të përballjes me COVID-19, për mjetet e mbrojtjes personale dhe për bonusin special deri ditën e fundit të epidemisë.